Mirëmbrëma të gjithëve, ju uroj mirëseardhjen. Ky është edicioni qendror I lajmeve në Report Televizion. Ju ftoj të njihni me ngjarjet dhe zhvillimet e ditës përgatitur nga Departamenti I Informacionit. Nisi fillimisht me titujt kryesor. Erion Velia I humb zyrtarisht drejtimin e Bashkisë së Tiranës. Qeveria Rama pranoi propulsimin e Këshillit Bashkiak dhe firmosi shkarkimin për shkak të mungesës mbi 3 muaj në punë. Ankimi apo jo në gjykat kushtetuese mbetet në dorë të kryebashkiakut në qeli, I cili ende nuk ka reaguar. Berisha akuzon Ramën se po mundohet të bindë Veliajn të mos ankimoj vendimin në këmbim të lirisë. Ish deputeti e Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe ndërbashkëpunëtorët e ngushtat e Ilir Metës në Partinë e Lirisë, Silva Caka emërohet zëvendës ministre e brendshme në qeveri Rama 4, duke zëvendësuar Andi Mahidën. Qeveria largon nga detyra edhe zëvendës ministren e shëndetësisë Mira Rakacolli dhe emëron në këtë postë drejtoreshën aktuale të ISHP-së Eugena Tumini. Ish deputeti Donat Bilali emërohet zëvendës ministre e infrastrukturës dhe energjisë. Balon Beqiri, baba I një fëmije, u vra me thik në banesën e kushërirës në emigrim që e kishte kthyer në stre për shitjen e konsumimit të drogës. Policia e Durrësit arrestoi të dyshuarin Taylor Tivari, 24 vjeç, I cili deklaron se shkoi të binte doza kokaine, por 51 vjeçari tentoi të kryejë marrëdhënie seksuale ndaj e goditi me thikën e kuzhinës. Nuk përjashton edhe mosmarrveshjet për pagesën e drogës. Shqipërinë e vizituan rreth 9 milion turistë deri në gusht. Në vend hyn rreth 420.000 të huaj, më tepër se vjet, ku gati gjysma e tyre vetëm në muajin gusht. Me ritëm të lartë u shtuan edhe largimet e shqiptarëve për pushime jashtë vendit. Instituti I Shëndetit Publik përmes Report Televizion u bën thirrje qytetarëve të vaksinohen kundër gripit, pasi tani është periudha ideale për ta parandaluar. Epidemiologu Ardan Simaku thotë se vaksina I mbron qytetarët nga 4 lloje virusesh dhe ka efekt 6 muaj. Vala e gripit pritet në nëntor, ndërsa aktualisht po qarkullon vetëm Covidi. Rusia vazhdon provokimet nga ajri pranë kufinjve të NATO-s. Së fundmi radarët e NATO-s kanë kapur 5 avion luftarak rus pranë hapësirës ajrore të Danimarkës. Aleanca aktivizoi menjëherë mekanizmat mbrojtëse duke ngritur në fluturim 2 avion luftarak hungarez nga baza ajrore baltike në Lituani. Më herët pranë Alaskës, SBA pikasi 4 avion rus. Trump dhe NATO pajtohen për rrëzimin e avionëve nëse shkelen hapësirat ajrore. Ambasadori rus në Francë përgjigjet se rrëzimi I një avioni rus do të shkaktonte luftë. Zbulimet e reja në qytetin antik të Antigones mund të çojnë në rishikimin e historisë. Zbulimet nga ekspedita e studiuesve dhe arkeologëve italianë dhe shqiptar sugjerojnë se qyteti mund të jetë më I hershëm se shekulli I III para Krishtit.